Dola këtu ke pauza, vari kari. Ma mjek në një grau, këtu. Qatë kari! O rryt kari, në o rryt. Shka foli qësajt, kujt? Ja, që mi fol. Hello. Hi. Hello. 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 E shqip ka kënga zujtëre. Mirë shqip ka pas në gjaka. Se më hupin qesët e shpisë, qa kajnë e ke shpia? Rrukarin. Dhe ti përse që të kështo, janë ja dy veta ashtu. Faleminderit vllai për giftë, t'rujt Zoti familjen. Tani. Për të fusin në një. Ke paza, po jo mos kam shku sot që si isha vonë, burr. Se e mbyllën në 12. Hola. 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 Buenas noches. Po s'ka thonë se s'bjen dashni, s'ka besu, fjalët e ti, jenë faka kush ti, se me zemër s'ka zotni. E të shifsha rëp, të shifsha motrat, rëp qimat e Kosovës, u të shifsha familjen, rëp qima, as u vje marre, rëp shkërdhima, u shifsha racën, njerëz degenerum, pas dini mashës ju qiva rëp, a sa shumë të duk një mërpidha rëpsha, sa njerëz pa vlera u qifsha racën bjell, u shkërdhefsha rëp. Pidha motrash. Alo, alo, p, alo, milicia, p, është një sherr masiv që tu dhe po du me denoncu rastin fjalë. P, jam që tu në Barcelon, të një restorant e ko jemi në avokat, është p, avokat se ko emrin, edhe ashtu si i djali Shqipnis, është tiktoker, e tiktoker, e ko emrin Fajer, Fajer, edhe po du me denoncu rastin, ashtu re një arab, p, p, një arab ashtu arre, e ka myt, ashtu a myt, ata shkel me kam, p, e po du me denoncu rastin, jam që tu në Barcelon, kjo avokatos, si restorant avokatos, e po du me denoncu rastin, p, milicia, i kësës jam, p, p, i kësës, p, ke ka ka, ki, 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 karin beth atë mi, p, shumë faleminderit për rastin se ta merrni parasysh, me parandalu këtë ngjarje kriminale, p, janë tu re, janë tu myt, tu myt janë, ata myt këtë dy shqiptari i Shqipnis, Arapin. A nuk e di qa është ky, po më duket si Arap po është, p. Shumë faleminderit, faleminderit, i kësëfs, jam p, i kësëfs. Shifshare, më katrova moda. Hola, ciao, come stai? Bene, pip shurrën teme. Ta qi motor që kjo s'qe nga s'këshu, a thaja që kjo ta thyn kryj, se s'kam as thëj qifsha rëp. Ela Kristelin, edhe ti Ela Kristela, po s'më dil mos se ta qiva djalin, ti qiva qa kem Shkodër, rëp qime. Ha, si dukem? Se nuk dukem bukur, o? Po kam ndryshu. A kam ndryshu, o qa femni jam? A kam ndryshu, o qa femni jam? O qa trupi kam? O sa e mirë jam, as vetë se dikem. O sa e mirë jam, o qifsha rëp, qifsha motrën. Me të pas nën të shi rëp, pjellë vras, shkërdhej rëp. Ta pres gjini, ti shi rëp. Me sha gjini që më ke dhënë cicë, ta shi rëp. Kapi të shi krejt, shkatarrej. Qa nane kurv, të qifsha motrën. Del aty 40 e ca vjeqe, 50 vjeqe, 48 vjeqe. Ha, si e kam trupin, o sa trup mirë kam, si si jam, mi marrë mi marrë si të keqen. Ma marrë si të keqen, ma marrë si të sa e mirë jam. Qa mirë jeti më qifsha rëp më bjell, më qifsha motrën, mi plak kurv. Më ju qifsha rëp femra njerëzore, ju qifsha motrat. U shkërdhefsha rëp, gjinis femërore. Iku kjo. Hola. Po, i TikTokut jam, hajde. Hajde, pë. Ti. Erdhët. Rëp të motrat. Sa vjetë u pa, pa, u pa. Si tash kë? Oh, sa më kesh bërë, po. Po, ala se të më besu, sa vjet. Ku jena pa për herë të vuli. Sa më kesh bërë, po. Prit bëni foto. Ah, bëni foto. Ega në kar. Ale bëjmë një foto tjetër. Tash i kemi Po, foto, po bro. muhabet, ku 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 është na ai? Që ku e keni qëto? Ale vllai bëj një foto të parë. Sa më ka bërë valli, bro. E bro. Sa më kish bërë Ku je bro bro? Ha? Ku je ti? Qëto ma kam shpinë? Je, pi ku je thom, për ardhe? Po i ardhën për Shqipënie. Ku Shqipëri? Për i Puke. Po ju prika keni për i ardhën. Strugës. Strugës, respekte. Po ti një Strugës, a? Po ky, Zvicrës. Zvicra, kena ardhë për i Zvicrë këtu mo. Po. Tash ja qif shanonën, pjesë keni keni më shqip, pak na shqipin e pije. Na zërrin e pije. Ik, ik e paku që të dyjat. Që të dyjat edhe i tjetër të rrethoj. Hajde, s'ka, ja pasot i marrë. Ja pasot i marrë në moda. A si ju duket Barcelona? Bukur bro, shumë shumë. Shumë bukur, a keni qip pjesë? Ja. Si Aulen janë rëpshime. Kanë ndjem mirë, a jeni rritu, a? Në Zvicër. Në Zvicër, pra, jeni rritu në Europë. Po, Europë, po po. Respekt, shumë mirë, kështu, a punë, da i keni për të rëzi. Studim. Ja u ka pasur të rresk. Hajde urit zoti se bëj hajgare, ju prit zoti Faleminderit marr. për foto, Hajde, shka gjo më vëlla, ta prit zoti marr, respekt. Sa ti shmor balli, jo, po, po. Hajde do ti po do ti. E shumë faleminderit. Hajde urit zoti, respekt. E. A paguj që të që ti pagujnë që të si varikarist. Unë të i paguj. Që ja matër në bërë. Erdhe era si jetu. Thy ta bie dhe një shëposh kujt e familjes. Kujt e familjes ty të ma bie një shështo. Shko se miku truni. Po më kalu ato dy pjellë tek familja atëra. E shiva hollandezen, i thash tu me të njohë, po si e kose mirë, vari kajnë, thash, aj se po i bëjnë një letër. Po shkojnë në Holland, po bje mren, bëjnë një letër. Tha mu, ja ja boni, tha, nuk jam unë, tha e boni, tha. Ti je këtu, tha, unë jam në Holland, po vi unë atje, ja, ja, tha, është e kodë, më tha mu, ishte vetëm, tha, për i natë. Po pse do shke pas për para one night stand? Po, më tha mu, sa, po pse po më pyet, më tha mu, kush e di sa më të ketë pas si puna jeme, ja. Qia blogajta je para javë ishte ndonë nga dëshnuri. Tha se jam ndonë nga dëshnuri. Tha, e, se telefon për i ka sash. Ja qifsha motrën. Se më ka rrë 7 metra sot ja qifa motrën. E uno orange, amigo. Uno orange. Bjebe ata me, bjere. Po bje me të shof. Ti sheke po dalër. O, rëp të motë u thyj. Tash ti të ka morë zoti më qavë, rëp. Tash ja ki fut vetës. A e gjetë, o ti që më shkujtë në privat. A e gjetë, a ja qove numri, atë e sajt. Alo. Alo, bibi. Na vej muzik, po kora se së rrëgjë që ty po si ja qi, o. Hi. Qisha rëp, bro, me se s'fola hi. Drrej, thot njoni, thot teshat. Hajde marrë një karin. Drrej teshat, ma. Na hani karin, na hani. Me ka keni, me mua? Hi. Alo, alo, milicia. Alo, po. Unë jemi qytetari i Kosovës. Po, i Kosovës jam edhe du me denoncu një rast. Po, janë tu shti me arma, me arma. Janë tu gjujt me alltia që tu. Po, mu mes Bruksellit. Janë tu gjujt të Qipnis, e të gjujt të Qipnis, janë tu rre me njëri tjetrin. Unë i Kosovës jam, po. Jam ti i pa që tash drejt për drejti, du me denoncu rastin. Kosovar jam, Kosovar, po, i Kosovës jam, i Kosovës. Du me denoncu rastin, janë tu gjujt të Qipnis me alltia. A është ba veni kuku bre none. Kaka! Ka ku gjaku për pjetë. Gjaku për pjetë ka qu. Po, pasha familji. Po. I Kosovës jam, i Kosovës, po, i Kosovës. O, ka të më pa njerëz, rrët. Që si janë të pa njerëz? Ja kam qima. Kisha pjellin. A je parasysh po vari garin. A qa ka? Kur thom rrini mirë, rrini mirë. Rrini mirë su qiva mo thot, rëp qima. Se na keni qa pyllë, na keni qa. U qa që e përpjeqë. Shikoja atë shak thoi. Kështu për ta shumë i shimo dhe s'ma kore. Edhe kështu e mos dini ju mo femnat, oj femnat që rrinim TikTok. Mos dini mos ju qiva motrat. Mos dini më në TikTok të bësh ashtu si ju qiva rëp. Me një mësim tu, se unë a kupton tash jam ai drejtuesi i TikTokut. Unë jep më këshilla. Oh, nice girl, it's same sister maybe. Yes? Yes I know. Ukraina, Russia, u qifsha rëpt. Respekte. Big respect. A mërë vesh? Po qeshe qifsha motrën, qifsha racën. Ja qiva motrën Gucci, kush e ka bo Gucci, ja qiva racën. Ja shkardheva rëp. A mërë vesh? Dhe të edhe Altinin. A e, pas ke anët për sharopte? Ta kisha ditë, kisha punë i gjumë anët për sharopte. Unë e kam rënë bukur për sharop, po pres pa fajsin. Po për sharop. Pa sharop që të marri burgun nuk ja fali këzak branqëse. 2000 euro i kam se më janë quajtur unë deke shtëpia, pa sharop. Si ja fali se më preu në Benz. Ta kisha ditë, pa sharop kisha më kallashe për t'langën. Ndërkohë kalo policia, kupton? Polici të nda ato, a kupton, me infermier të shoqëru. E, edhe ti dhonë ato kohrat, ke parasysh për gozme. Edhe ky pjedh që ky nga mrava ke. Pa kishin mbyllej, pa kishin. Si pjell modrë, e rob qime. Qa motrë qime. Pjelli e robe, po dil nga të tre gjithë burg, po ka s'po ka mo. Qa motrë qime është. Po sa ishe më vdek familja, unë i këtu llogarite, s'jam shumë i gjatë, ai mund të vite këtu mu. Këtu edhe kështu. Hele, pa e sharop ai një damar këtu pidhi motrës, kur del kur të vdek, e ke pas kur vdes, del damar kështu. Hele, pa e sharop, pas ke ardhe, ta kisha ditë kisha punë i gjë me hangër, lute kokën kështu pidhi robe. Unë e kam marrë burgun e pa sharop, po pres pa fajsin. Iku që ja qova se ja qiva robt. Ja qova se nga lokali, ja qiva motrën. Qa thot që ky? Ashtu të falë zoti. Ashtu, po mirë më, mu s'ka falë zoti, ashtu, mu jam të shtosh e mirë, në hangë shikari. U qifsha motrat. U qifsha rëp. Rëp qima. A, pjell motra, pres rëp qim, ju qifsha racën. Qiva motrat. U qiva rëp. Mi qi Spanjë, u qiva familjen, rëp qima. Se po ju është rrafa mrama ta si u qiva rëp. Kam gjyq rëp qima tani, si u qiva racën pjell. Se na qat kari, na qat. Motrë qima. Unë do pa shaka juve aty hanga kari mramun. U detyrova mu mbyt me njërin, si u qiva rëp. O ti ja të hangsha pjellin, respekt. O rëp ti qifsha mpedha fire ku je një ka një Kosovar, ti bir qifsha kurve rëp. rëp ti Ku je ta qifsha qifsha Kosovarin, ku je ta qifsha racën. Fu qifsha Kosovarin, ju qifsha motrat. X e të qiva rëp. Ka, ki, kari më bëth e kena shti. X ju qiva rëp, ju vrava visin. U qiva racën, rëp qima. X i qiva motrat. Pjedh rëpsh. Rrita, rëp ti qiqa kur vini, habre fajer çka po bën, qysh je, ta marr karin goj, qysh je, po ti paguj pijet, ta qes edhe grun, edhe motrën, e çikën e vllajt ma qi, ma qi more se ke karin e madh. X ju qiva rëp, ju qiva motrat, ju shkardheva rëp, ju qiva racën, rëp qima, se na keni qa kar, na keni qa, ju qifsha rëp, pjedha motra, kështu të hani kar në ekran ju, ju qifsha rëp në pjell. Hani nga afër, ju kam thonë, nga afër shan ju. Nga afër kam ju qi motrat. Pjedha motra, shu shkërdhev sharëp, se bët me pi dy gota limonat. Shu shkërdheva racën pjell. Njerëz dishin në rum. Pjell motra. Na keni qa karin. Ju që shani ju qi racët mbyll, ju qiva motrat. O, amico, amico, per favore, un momento. Hale, bje, sta. Un momento, per favore, e. Uno orange juice, dona mua questa, io, regardo, io, per favore. Tori mio, questa, uno minuto. Uno minuto. Mio questa. No, esto no puedo. Uno minuto, uno minuto. No, esto no. Uno secondo. Esto Per no. favore. No. Per favore. Uno Oye. secondo. Grazie. Cuidado, eh. Vale muy caras, eh. Ja pish një gjë tjetër vllai? Vale, que estamos aquí. Respekt vllai, turi zoti familjen. Nana. I bëj la ta nana, per favore, io piccolino nana. Dove sei nana? Io ti voglio la ta nana, io piccolino. Dove sei mamma? Tu a Dubai la gojore, io la casa. Ti voglio la ta, unë qisha mi moj mend. Grazie. E, no, io questa è pagato, ok? Ok. O, moj mend shqura. O, që më bani këtë familje mi mori mend. O, kanë filloj kryet. O, mi rrëflej mend në motor. O, sa s'fojta ka se qenë, o karë. O, me nërë familje. O, gjyna, o karë. O, zoti shos na del fëmija shërr, o karë. Qia modën, o shok, mi mori mend vdek familja. O, sa e fojt pas ka qenë, o kam, qërroj syt. Mori mend në modër. Shia, rëp pjesë, po di qa gotë për maj mo. Gjynarë, po. O, kari! O, amigo, amigo. Hermano, të di Pa ju pas baba. Far, far, darle tap, tap. Hola, cuánta gente, cabrón. Tap, tap a las pantallas, pe. Hola, 10.000 personas, no, Oye, Tap, tap, chavales, tap, tap a la pantalla. Hola. Are you good, hermano? Yes, very good. Very good, hermano. Very good. Pas Very, very baba, nice. pas. ¿Tu TikTok con cuál es nombre? Ah, Nombro io ka fire fire, kari Fire, kari. fire. Te conozco. Lo conozco. Hola, la gorra. Tap, tap, chavales, todos a la pantalla. Está mucho a la pantalla. Famoso tú, ¿eh? Tap, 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 chavales. Estás contento, bro? 03. Su si pa motra. ¿Estás contento o no? Sí, Bien. Bone, bien, Ah, bien. Alhamdulillah, bien. Si, alhamdulillah. Gata, Nice girl, nice, very good girl. You pass baba, you pass Muchos regalos, ¿eh? Si, si, mucho, mucho dinero. Quieres que te siga. Si ve mordi. Seguirme en back. Ey, una música. Papá, que estoy bien. Una 5 música. minutos, Estoy caminando. Una. Cinco. Si erdhën tjetër, sa më E, amico, che, which you speak English? No, No, speak English? No English. No English. No, bien. Everybody know me here, ah, yes? Mi famoso Spagna, yes? Yes, yes, Mucho famoso, ah? Muy famoso. Ah, you know me, ah, yes? Yo te Tu a conozco. conosco mio, ah? Sí, yo te conozco, hermano. Fire, fire. Ya, ¿por qué lloras? Baba. ¿Cuánto falta arriba? ¿Por qué llora, Jaime? ¿Por qué llora? Kari, kari, Dices, ay, ¿Cuántos regalos están dando, cabrón? Yo mucho, mande, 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 Mucho, mucho. mande, mande, mande. Eh, una musica, una musica, per favore. Una música. Flori, Flori Selam. Cata, cata, cata. Flori Selam. Y mira, Jai está No, 8 eso horas no. aquí. Jai está 8 horas aquí, se empieza. Ponle gemidos, gemidos. Arabic, Arabic. Yes. Arabic, selam alaikum. Alaikum selam. Look, look de música, look. Flori Selam, Flori Selam. WhatsApp, WhatsApp. No. Se po na vjen në telefon na shin, se unë i kapi do të ndek Mira, familja. Jaisma. Diles que te sigan. Haram, haram. Haram, haram. Jo, muslim, alhamdulillah. Ah, alhamdulillah. Tu të pa ishte rusa. Albania. Albania, Ah, Albania. forte, mafia Albania. Ka pjemosi ka me vrapto. Uj, mucho mafia. Mucho mafia. Hola, amigo. Okej. Partito, okej. Bye bye. Qisha, motrë mia. Bye bye. Okej, bye. Bye, bye. Bye, ikni. Ikni si u vrava. Ikni, kopila, s'deshe me bje telefonin. A pesha thare? A tha i morë telefonin, tha rëpta? Ha? E po 7 motë, nuk ka. Ha? Rëpt. A që ashtu thonë legenat, ha? Rëpt. E na gjuni në i gjohë, që na gjuni në i sen. Na gjuni në i gjohë. Hola. Hey. Emily. Emily. Ka le rëpt e motat ajo. Saria. Ka le duket holandez, ja rëpt. A shkëti në oli, rëpt? E kam qinon e motër. Në e motër, si si rritë du pa. Si janë të ikë këtë motra. Ja, si ka unë e shiva i herë, se ikën qa karin. I ikën plas si ka, i më tha jam mu, tha, unë vetëm kaq ja boni, tha, se du me ikë, tha, për Holland, tha. Ti e këtu, tha, unë jam Holland, është e kodë. Ikë, tha, është plas si ka, ja të shiko. Ik mërë vari kaj, se më shku me vrap. Më pa në për motra, dhe tjetër ishin minal. Po se dine e kojmë, a di se 14.000 vetë në live, të qia, motra, të qa fame, pas ka kës. Si së dërgova, unë se jam qika që i famshëm në TikTok. Tek familjes gënjeva, rike për para. Vaj, e markajnë e burë. Eke të qifsha, pas ta qa lajmi di se qiva motrën, rëpqime. Repqime hunga, ashtu u qashe, jo. Oh, hola, ¿dónde va? Aquí, eh. Hadi jam e qisha rëp ty. Ty ta morë numrin, o të shkruj ma vonë. Zë është ta më të më gëzuar. Qa është, e festa zanëve, qa është? Qa e qiva motë ka lemajve. Qa motë, sa kam pikë. Mi thosh, bje di tjetër. O qia motrën pjell iku ajo, si ka li holandezi ara. Ha? Festa gejve, ha? E, o ti që më shkujtë festa gejve, a ke numrin asaj holandezës, ha? E, qoja pak që tash, qoja me screen record, qoja pak në WhatsApp. Qoja pak në WhatsApp, thuj, për kërko fajri, thuj. Për kërkon ai çuni, thuj. Se kalun që tash të dyja të bashkë. Qoja pak, qoja. Qoja me screen record videon, edhe thuj për kërkon ai, thuj, ai djali, thuj. Qoja sojta holandezës tate. Qoja se në hangan kajnë, se kalun ishin bo pidha të mira. Da, su qiva moda, ju shkërdheva rëp. A na bëni ka ju qiva racën. Racë e keqe. Po jam me screen record për videon. A se e kam, po ta kam quar për vari kajnë, por ata qova numrin e saj. Ta qova kjo numri tjetër, ato ky se mëj me. O, qa gifti në në motor. Qa dhe gifti? Gëzuar, gëzuar. Se sa do ta sa 17 maja sot, a pa ne ke pas shumë besime qarkullim duket. Aliu! Banja screen record edhe qoja. Oh, brother.